Përfaqësues nga Komisioni për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal kanë mbajtur sot në Gjakov takimin e fundit publik në lidhje me projektligjin për Komisionin e Pavarur të Medjave, i cili parashel licencimin e medjave online, monitorimin e tyre dhe gjoba deri në 40.000 euro. Kryetari i Komisionit Valon Ramadani fillimisht bëri të ditura disa nga elementet kyqe të këtij projektligji, gjithmonë duke vënë theksi të rëndësia ati. Tema kryesore e këtij ligji është parafrimi i ligjit për Komisionin e Pavarur të Medjave me ligjet e Bashkimit Evropian, ose në këtë rast direktivës, e cila është në vitin 2018. Jena vënë pak për arsye se kjo direktivë shumicën e çështjeve që i orienton është mbrojtja e fëmijëve dhe integritetit të qytetarëve, e që ne jena mbrapa për arsye se ligji aktual në fuqi nuk është i parafruar me këtë direktivë. Ky ligj që është sot në fuqi i Komisionit Pavarur të Medjave është prej vitit 2012. Direktivë para kësaj 2018-s ka qenë 2010-s. Ata që e përcjellin çështjen ose punën e medjave e dinë që në Bashkimin Evropian sot po punohet që në këtë vit, pra në vitin 2024, të adresohet edhe me një direktivë tjetër. Mirë po, për neve është shumë e rëndësishme që çështjet që kanë mbetë pa u përfshin lesh, përfshihen. E para, e dyta është transparenca financiare për gjitha ato media që operojnë në Kosovë, domthonë deri tek përfituesi fundor. Pastaj fjalën e mori edhe Mimoza Kucari Lila, kryetare e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, e cila tha se ky ligj është një nismë mirë, por që gjatë punës ka sjellur diskutime përmbajtësore dhe spekulative. Kucari Lila gjithashtu foli edhe për rëndësinë e transparencës financiare të medjave. Ju jep të mundësinë fakt gjithë qytetarëve, por gjithashtu edhe mediumeve, në mas të madhe të nivelit lokal dhe qendror, që kanë baza në rajone tjera për pos Prishtines, të jenë të përfshirë në diskutim. Me të drejtë tha që ky projekt ligj ka nxitur një diskutim të madh, ka nxitur jo vetëm diskutim përmbajtësor, por edhe diskutim spekulativ, ajo është fakt, për arsye se jo gjithmonë diskutimet janë bazuar në përmbajtjen e projekt ligjit, por në spekulimet e grupeve të caktuara ose individve mbi synimet që ata mendonin se pretendohen me këtë projekt ligj. Ndërkaq, deputeti Ardian Gola vuri theksin tek përshkallëzimi i gjobave për faktin se tregu medial shumë shpesh prodhon lajme të rreme. Tek rastet e medjave, me qenë entitete biznesore, mbase është mirë që të mendohet edhe përshkallëzimi i dënimit në relacion me një indikator tjetër të tashëm qarkullimi, përfitimi, fitimi vjetore të tjetër, në përputhje me to me u vendose dhe ndëshkimi. Për ndryshe të azam për një medium lokal, mund tjetë fatale një dënim për 100.000 eurove, për mund tjetë stimulative për një medium nacional, që edhe me një shkelje të caktuar mund të rritë profitin me një fake news ose çfarë do të thotë. Ndërsa deputeti Agon Batusha adresoi ankesat e organizatat jo qeveritare, sepse ato nuk janë të pranishme në këtë dëgjim publik për kundër ftesës. Në këto dëgjime publike do të kishtë qenë mirë me marë pjesë sa ma shumë, si të mos këtë bëhet fjallë për një ligjë cili prek këtë qytetartë. Edhe këtu po i prek edhe jetën e fëmijëve, edhe ndikimit që këto përmbajtjet që po janë në media, ndaj pra ndikimi që kanë të fëmijë, sidomos në aspektin psikologjik, e që pastaj po shkaktojnë edhe të lashe e pastaj gjatë rritjes së tyre. Pyetje drejtuar të pranishmëve kishte edhe asamblistja Mimoza Shala, e cila shqetësimin e saj e kishte edhe të respektimi i kodit etik të medjave dhe gazetarëve gjithsesi. Na shohim që qysh ju dalin njerëzve për para, dhe sinqerisht ka pasur raste që mund ka ardhë shumë keq për shumë qytetar qysh i kanë bo dhe mos shofshim lëkur të nëves, po flas tash për ne si ftyra publike, qysh jena ataku me dhe të shpifje e të mere, që mos me njofta zvete në ato që e lexojshim, po s'ka pasur ndëshkim. Ndërsa Gondo Bruna, shqetësimin e tij e kishte në lidhje me diferencimin e gjobave për personat apo mediat që mund të prodhojnë lajme që cenojnë sigurinë kombëtare.
kisha pas dëshirë që shteti më po ashtu si çështë i shejtë për të gjithë, jo vetëm si është pa më herët, edhe në këtë aspekt me pas një diferencim të gjobave apo dhe të pezullimit të licencave, mirë për më palë të qytetarë që dikush një media apo një individ që të cënën sigurin kumëtare të vendit, është e shejtë dhe duhet sankcionohet ashtu si duhet. Ky dëgjim publik ishte i fundit i mbajtur në 7 qendrat më të mëdha në Kosovë, gjithmonë duke e synuar që të gjitha vërejtjet, sugjerimet, kërkesat dhe propozimet të pranishmeve në dëgjime dhe atyre organizatave që kanë drejtuar virtualisht ankesat të diskutohen me shumë përkushtim në komision, ndërsa me 26 prill do të kalojnë në lexim të dytë ky projekt ligj.